Dashi, nëse jeni në një lidhje, mundohuni të tregoheni sa më të arsyeshëm gjatë gjithë kësaj dite, sepse gabimi më i vogël mund të ndezë atmosferën. Beqarët, nga ana tjetër, do e adhurojnë lirinë dhe pavarësinë që kanë dhe nuk do të kenë dëshirë të ndryshojnë status. Në planin financiar do të jeni të kujdesshëm dhe nuk do të hidhni asnjë hap pa e menduar mirë. Nuk pritet asnjë problem. Demi. Zemra juaj do të ndihet mirë gjatë gjithë kësaj dite. Do i shprehni pafund ndjenjat dhe gjithçka ka për t'ju ecur siç e keni dëshiruar. Beqarët duhet të analizojnë gjërat me kujdes para se të hedhin hapa më tej. Krijimi i një lidhje kërkon përgjegjësi. Në planin financiar, çdo gjë ka për t'ju ecur mirë. I keni bërë llogaritë me kujdes dhe jeni treguar të matur me shpenzimet kohët e fundit. Binjakët. Më në fund sot do t'i rregulloni problemet financiare që keni patur dhe do të ndiheni shumë herë më të qetë. Partneri madje do t'ju kërkojë edhe falje për gabimet e bëra. Beqarët do e takojnë në një mënyrë shumë të veçantë personin ideal dhe do të jenë gati që të fillojnë menjëherë lidhje me të. Në planin financiar, ka ardhur koha të kryeni edhe ndonjë investim sepse gjendja do të jetë e qëndrueshme. Gaforia. Mos i lini personat e tretë ngatrohen në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite sepse kanë për t'ju prishur punë. Nuk do të ketë mundësi për ta rregulluar situatën më pas. Beqarët do të kënaqen pafund me miqtë e tyre dhe nuk do e mbajnë mendjen tek gjetja e personit të duhur. Në planin financiar, fati do t'ju kthejë shpinën sot. Do të përballeni me vështirësi dhe probleme të konsiderueshme. Luani. Nëse kohët e fundit e keni lënë shumë pas dore partnerin, ndreqeni sot gabimin dhe gjërat kanë për të ndryshuar për mirë. Beqarët do të jenë gjatë gjithë kohës në ajër dhe as që do të përfitojnë nga ftesat që do ju bëhen. Më vonë do të pendohen, por nuk do të ketë kthim mbrapa. Gjendja e financave do të varet nga mënyra se si ju do i menaxhoni të ardhurat që keni. Virgjëresha. Do të jeni shumë romantik sot juve që jeni në një lidhje dhe do të bëni partnerin t'ju dashurojë edhe më tepër. Çdo qas do të jetë i veçantë sot. Beqarët nga ana tjetër do të jenë të përhumbur dhe nuk do të përfitojnë as pak nga ftesat që do t'ju bëhen për të dalë në përtakime. Buxheti do të jetë më i mirë se sa disa kohë më parë, sepse do të dini sa të shpenzoni e sa të hiqni më njanë. Peshorja. Dëgjojeni me kujdes çdo gjë që do t'ju thotë partneri gjatë kësaj dite, sepse në të kundërt do të keni probleme serioze me të. Beqarët, sado që të mundohen të bëjnë sakrifica për të ndryshuar situatën, nuk do të mund t'ja dalin dot mban. Me financat, tregoni sa më vigjilent që të mundeni, në mënyrë që gjithçka t'ju eci mirë. Në qoftë se bëni gabime, do të keni probleme serioze. Akrepi. Do të keni kontradikta të shumta me partnerin tuaj sot dhe debatet nuk do të kenë të shtruar. Nuk do të arrini do të keni qetësinë e ndëruar. Beqarët do të dashurohen kokë këmb me një mik të familjes, por do të kenë ndruajtje të shprehin ndjenjat. Në planin financiar, çdo gjë do të varet nga sjellja juaj. Po shpenzuat pa menduar gjërat mund të marrin tatë pjetën më një herë. Shigjetari. Do të jeni të vendosur ta përmirësoni situatën në çift gjatë kësaj dite dhe do të bëni çdo gjë që do mundeni. Partneri gjithashtu do të jeti të njëjtit mendim dhe madje do t'ju përgatisë edhe disa surpriza. Beqarët do të bëjnë mirë të tregojnë të sinqertë me personat që do të takojnë, sepse vetëm kështu mund të nisë një lidhje e qëndrueshme. Në planin financiar, yje do i keni në krah gjatë gjithë ditës. Briciapi. Nuk do të bini dakord për asgjë me partnerin tuaj sot dhe mos marrveshjet në çift do të jenë të njëpasnjëshme. Nuk do të keni asnjë çast të qetë. Beqarët duhet të mundohen disa herë para se të hedhin ndonjë hap, sepse përndryshe do të bëjnë gabime me ndikim të madh tek e ardhmja. Në planin financiar, nuk duhet të rrezikoni vetëm për t'ia plotësuar qefet vetes. Ujori. Ditë e këndshme dhe e mbushur me kënaqësi të mëdha, kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të ndiheni mirë në çdo moment dhe gati për të marrë vendime për të ardhmen. Beqarët do të kenë vetëse mundësi për aventura asgjë më shumë se sa aq. Në planin financiar do të duhet të kërkoni ndihmë nga të afërmit në mënyrë që t'ia dilni mban.
peshqit. Ditë me shumë fat, kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Keni për të ndjerë mirë në çdo moment dhe kënaqësit do të jenë të paimagjinueshme. Beqarët do të afrohen mjaft me një person që e kanë pasur në shkollë dhe e kanë tallur. Njerëzit ndryshojnë me kalimin e viteve. Financat duhet i menaxhoni me shumë kujdes dhe maturinë në mënyrë që gjendja mos përkeqësohet.